nuk do të mund ta marrin atë nëse nuk do të paraqesin vërtetimin e kryerjes së kontrollit mjekësor bazë. Ky kriter është përcaktuar në një udhëzim të Ministres së Mirëqenies Sociale Olta Gjaçka, që mban datën 8 maj 2017. Në pikën 19.1, udhëzimi përcakton se personat e grup moshës 35-70 vjeç, të cilët janë anëtarë të familjeve përfituese të skemës së ndihmës ekonomike, duhet të kryejnë kontrollin mjekësor bazë në një nga ditët e muajit të lindjes. Në po të njëjtin vendim thuhet se personi i njoftuar duhet të kryejë kontrollin mjekësor bazë dhe të dorëzojë pranë administratorit shoqëror vërtetimin e lëshuar nga qendra shëndetësore që ka kryer kontrollin bazë. Ky është vendimi i dytë që merret nga qeveria për të shtuar numrin e personave që kryejnë kontrollin mjekësor, pas atij për zgjerimin e fashës së moshës nga 40-65 në 35-70. Në fillim të vitit 2016, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj sqaroi para Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë se çekapin e kishin kryer 240.000 persona, ndërkohë që kompania koncensionare Marketing and Distribution kishte përfituar para për 100.000 persona më shumë, pasi kështu ishte e përcaktuar në kontratën e koncensionit 10 vjeçar. Televizioni Klan u interesua në lidhje me këtë udhëzim pranë pushtetit vendor, ku edhe kryen aplikimet për marrjen e ndihmës ekonomike. Sipas disa burimeve, njësitë administrative janë vënë në dijenit të këtij udhëzimi, i cili pritet të mbërrisë zyrtarisht brenda kësaj jave, ndërsa zbatimi i tij do të nisë në shtator. Zyrtarë të pushtetit vendor sqaruan se udhëzimi i ministres Gjaçka e bën detyrues kryerjen e check-up-it. E pra, është kriter për ndihmën ekonomike check-up-i. Po pse është kjo? Ja ta diskutoj. Do votosh PS-n dhe të bësh check-up-in.